gjimnazit që nga periudha më të rëndësishme në jetën tonë dhe sot në këtë ditë e mbaruam. Unë personalisht nuk kalova 3, po vetëm 2 vite, dhe unë nga këto 2 vite jam kam mbetur i kënaqur pa mas. Unë do të falenderoj stafin pedagogjik që më motivoi dhe më duroi gjatë gjithë këtyre 2 viteve dhe që më kanë ndryshuar jashtëmase, si dhe shokët e shoqet e mia të klasës që më kanë mbështetur dhe më kanë ndryshuar jashtëmase. Sa se falënderoj poli, ju falenderoj shumë. Këto 3 vite nuk ishte thjesht për vetësinë e dijeve dhe njohurive tona, por një urgëtim i përbashkët familjar. Një faleminderit shkon për të gjithë gjimnazin Frym Dashurie që përveç një urive të marrë që ka gdhendur thellë brenda nesh, na ka bërë të rritur e të pasuruar me vlera e virtyte. Do dhe ka frenja të zoiz mund të apërasi të ekpedeftiria për noja rapis. Μέσα από αυτά, εκτός από την εισεγκυκλοπαιδική γνώση, ολοκληρώθηκε και ένα μέρος του χαρακτήρα μου. Ευχαριστώ πολύ τον Αρχιεπίσκοπο Αναστάσιο και τον Μητροπολίτη Δημήτριο για την φροντίδα που μας δίνουν κάθε μέρα, αλλά και τους καθηγητές και τον διευθυντή για την ακούραστη δουλειά τους. Nuk është asfak e lehtë të shpreh falënderimet për gjimnazin Frym Dashurie. Është institucioni ku përfaqësohet dhe njësisht emër qymbar. Dua të falenderoj përzemërsisht të gjithë mësuesit që na shoqëruan gjatë këtij rrugëtimi ton 3 vjeçar. Nga kjo shkollë ne nuk dalim thjesht më të ditur, por dalim më të kompletuar shpirtërisht. Sigurisht, kësaj doze i shtojnë edhe bukurinë nxënësit e shkollës me të cilët krijuam shoqëri shumë të mirë. Όπως κάθε τι όμορφο και αυτά τα 3 χρόνια ήρθαν στο τέλος τους, ήρθε η ώρα να αποχωριστούμε αυτό το σχολείο από το οποίο πήραμε και μάθαμε πολλά. Φεύγοντας εκτός όλων των πολύτιμων γνώσεων που έμαθα, παίρνω μαζί μου αγάπη, αξίες και ιδανικά. Φεύγοντας αφήνω πίσω μου μια οικογένεια που με στήριξε όλα αυτά τα χρόνια. Ένα ευχαριστώ δεν αρκεί για να εκφράσω την ευγνωμοσύνη που νιώθω. Ήταν τιμή μου να αποφοιτήσω από το σχολείο πνοή αγάπης. Në shkollën Frym Dashurie mbushim se dije dhurohet përmbësi, besim dhe përkujdesje. Mirënjohja më e madhe i takon secilit prej jush që e bën këtë rrugëtim tonë të paharrueshëm. Nga shkolla Frym Dashurie, përveç se bazave të forta arsimore, do të marrë me vete çdo lutje të mëngjesit, çdo këshill tuaj dhe çdo buzëqeshje të pakursyer. Fryma e dashurisë do të jetë udhërfyesja jon, ashtu si ju na keni mësuar. Rrugëtimi 3 vjeçar i erdhi fundi. Një rrugëtim i mbushur me dëshira, ëndra, sakrifica dhe shumë dashuri. Jam mirënjohëse mësuesve që më frymëzuan, që më mësuan të kapërcej frikra dhe më ndihmuan të përmbush ëndrat. Kjo familje madhe na aftësoi dhe na edukoi për të qenë pjesëtar të denjtë të së nesërmes. Faleminderit. Gjatë 3 viteve të fundit të gjithë kemi bërë të njëjtin rrugëtim, por tashmë ka ardhur momenti që të themi lam të mirë të gjithë njëri tjetrit, por edhe institucionit që me shumë dashuri na fali dije dhe gëzim. Dua të falenderoj kryepeshkopin Anastas dhe hirsi Dimitri për mundësinë që na dha për arsimin e mirë dhe cilësor. Dua të falenderoj gjithashtu stafin pedagogjik që me shumë këmëngulje arriti të na nxirrte për të na bërë qytetarë më të denjtë të shoqërisë në të ardhmen. Ju falenderoj shumë për mundësinë që na dha. Kur hyra në shkollën Frym Dashurie më duk si një udhëtim që nuk do të mbaronte kohë, por fatkeqësisht mbaroi më shpejt se çe prisja. Ama ishte një udhëtim i bukur dhe i mbushur për përgjegjësime dhe me vështirësi pa diskutim. Tani erdhi fundi i këtij udhëtimi dhe duhet të japim lavdë të mirën shokëve dhe mësuesve tanë të dashur që punuan fort për ne. Dhe nuk u lodhën asnjëherë duke punuar për ne. Dua të falenderoj stafin pedagogjik të shkollës, të cilët ishin si prindërit tanë, të cilët nuk thrëshën kurrë, duke na shpjeguar gjëra të reja dhe duke na përgatitur më së miri për të ardhmen. Nuk gjenden fjalët për të përshkruar mësuesit e Frym Dashurie. Faleminderit nga thellësia e zemrës. Këto 3 vite ishin pak, por gjithsesi ishin plot të mbushura me momente të bukura dhe të panumërta, momente nga të gjithë të cilat më mbetën të thellë të mbulitura në zemrën time, po edhe në kujtesën time. Dua të falenderoj shkollën për mundësinë që më dha që të jem pjesë e saj. Përgjatë këtij rrugëtimi 9 vjeçar, në institucionet arsimore Frym Dashurie të krijuara nga kryepeshkopi Anastas, plot dashuri si një kontribut i jashtëzakonshëm për arsimin në Shqipëri, kanë formuar karakterin tim dhe kam marrë dijet e nevojshme në mënyrë që t'i përballoj pengesat e jetës me sukses. Kjo padyshim falëroli të mësuesve tanë model të cilët janë halkat më të rëndësishme që lidhin nxënësin me rrugën e dijes së edukimit. Së fundmi, dua të falenderoj të gjithë pjesëtarët e familjes Frym Dashurie, të cilët ishin anëtar të këtij udhëtimi të mrekullueshëm, i cili do të jetë i paharrueshëm në mendjen e gjithë secili. Ndonjëherë fjalët janë të tepërta për të përcjellë çdo ndjenjë, çdo përvojë, çdo sfidë, a çdo ndriçim. Perfektja nuk ekziston, e megjithatë, mësuam ta plotësojmë me përkushtim. Në këtë vend u thurën ëndrat, shpresat dhe dëshirat tona. Me Frym Dashurie, gëzimi u ngjis në jetën tonë. Sa se ka i sume poli, në i arë.